është folur tashmë shumë gjatë për më shumë se një vit, edhe në mënyrë më konkrete për prezantimin e lehtësirave fiskale, pushimet tatimore, cilat do të ndihmonin prodhuesit në vendin tonë, po që deri më tani nuk ka asgjë konkrete dhe nuk ka asnjë veprim i cili ka hyrë në fuqi i cili natyrisht do të lehtësonte punën e sektorit prodhimit.